Dy projekt vendime të cilat do të prekin transportin publik janë miratuar këtë javë në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Lajmi është bërë i ditur në një postim në rrjetet sociale nga ana e Ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Balluku. Projekt vendimi i parë ka të bëjë me miratimin e digitalizimit të këtij sektori, duke nisur me aplikimin e biletave elektronike, ndërsa vendimi i dytë është ai i cili hap rrugën zbatimit të paketës së rezistencës për sektorin e transportit publik, i cili parashikon kompensimin për çdo subjekt që ofron këtë shërbim me 100 lekë për çdo litër karburant. Këto vendime përfshijnë edhe transportin urban në qytet, i cili është tepër i përdorshëm, kryesisht nga moshat e treta. Në lidhje me projekt vendimin për vendosjen e biletës elektronike. Qytetarët shprehen pozitivisht, ndërsa shtojnë se janë të kënaqur me ofrimin e këtij shërbimi në qytet. Po, çdo ditë. Pensionist jam. Edhe shumë mirë. Po digitalizimi. Ja, më mirë se Evropa, ato shkojmë në Evropë, to shkojmë. Shumë bukur, shumë bukur. Do jetë lehtësi për ju? Shumë, shumë. Shumë lehtësh. Shumë lehtë, po po ja të do. Mos u ndohet. Ju e përdorni çdo ditë urbanin? Po, për ditë. Un kam qenë dur, tani kam marrë dhe për ditë jam shumë i kënaqur. Autobuzi i rregull në çdo stacion qëndron të tërë me rregull të ynë. Ne kanë pensionistë jemi. Jemi shumë të kënaqur me urbanin, jemi shumë të kënaqur. Kemi shumë kohë që kemi marrë kartën dhe udhtojmë bazimisht me kartën. Po kur vinë këtu ashtu, me autobus, ngjitem, zbrec, më mirë do jetë themun. E përdorni shpesh urbanin çdo ditë? Jo çdo ditë, po e përdor. Përfitoni falas? Me kartë. Shërbimi urbanit të qytetit ofrohet me 3 linja, ndërsa në qytetin e Korçës janë 24 stacione. Këta urban ofrojnë shërbim për harkun kohor nga ora 6 e mëngjesit deri në 6 pasdite, ndërsa funksionon edhe një linjë çdo një orë për Shatra, Dishnis, Neviçisht, Belorta dhe Kuç. Çmimi i biletës së transportit urban vijon të jetë 30 lekë.